Si pas jush, kjo mizanscene e ardhjes së Bill Clinton në Tiranë, ishte e menaxhuar nga Rama me qëllime për të goditur, për të dhënë vetes në si dhe për të goditur dhe kryeministrin e Kosovës. Ju faleminderit për ftesën. Kjo në ishte. Për sa i përket kësaj pyetjes që bëhet që parashtruat para publikut, në këtë vështrimin tim e parë dhe nga ngjarjet që rrodhën tani kohët e fundit midis minoriteteve serbe dhe qeverisë së Kurtit, ishte një përplasje që mund të shkaktonte edhe një konflikt ballkanik, po ndoshta edhe një konflikt botror. Pra çështja e Kosovës nuk është çështje e mbar shqiptare, por është çështje botërore tani, tashmë dihet. Duke parë nga historiku i të kaluarës që Bill Clinton ishte një ndër personalitetet veshquar botërore që bëri çështë mundur që t'i binte Serbisë dhe të njifte Kosovën si shtet të pavarur, sepse po të mos ishte qeveria e Bill Clinton dhe britanike, sot Kosovë dhe t'ishtë akome në nësundinë në Serbisë. Dhe ne si kom, si popull, imi mirë njësë. Por përsa përket, se kujt i shërbeju vizita e Clintonit në Tiranë, është një tjetër, unë e shofë me një këndvështim tjetër, se më shumë i shërbeju Rames, për syë, sepse a i humi popularitetin ndaj qëndrimit dhe për plasit që pati me kryeministrin e Kosovës Kurti, përsa e përket të drejtave të tepërta që kërkojnë serbet, minoritetet serbë në Kosovë. Unë them që me të vërtet qëndrimi i Kurtit është i drejt deri një farë pike, por për hirë të stabilitetit balkanik, ai do të toleroje edhe ndaj minoritetet serbë dhe të krijojë mundësi dhe hapësira që të bëjnë zgjedhje të ndershme mrena minoritetit grek në mënyrë të tillë, mrena më falni minoritetit serb në mënyrë të tillë që vetë popullësia minoritetit serb zgjedhë përfaqësues të tyre dhe jo përfaqësues zgjedhës siç po i zgjedhë edhe në Shqipëri me numër shumë të vogël votuesish. Edhe në çështë kjo do bëhet edhe në marrëveshje me ndërmjetësues me Unionin Evropian dhe amerikanët, atëherë ne do shohim që në Kosovë do të ketë stabilitet. Por stabiliteti i Kosovës na shërben dhe ne se ne nuk duam luftë në këtë kohë. Pra, arsyesa ne po shohim. Pra, në një farë mënyrë jepni të drejtë kryeministrit, i cili kur deklarohet për Kosovën, kur vepron për Kosovën, vepron si një vend i NATO-s edhe në korrelacion me qendrimet e vendeve të tjera aleate, apo jo. Po domun në këtë rast në kornizën e NATO-s jap drejtë sepse po bën përpjekje që për hir të rujtjes të stabilitetit, bën përpjekje që të sjellë edhe personalitete të shquara të politikës amerikane në mënyrë të tillë që të mbrojë për hir të paqes në Ballkan, të mbrojë lirit ato që kemi fituar deri tani dhe suverenitetet e shtetit, siç është shteti i Kosovës në këtë rast.